50 hijet e grejt, këtë javë, po bën gjiron me shpejtësi maramëndzenën për kinemat e botës, por edhe në Shqipëri, duke shënuar një rekord në shitjen e biletave, sidomos në radhët e publikut femëror, që po tregohet shumë kureshtar për aventurat seksuale të Anastasia Steele dhe Christian Grey. Me gjithë joshjen e pa precedent, por edhe kritikën e pa mëshirshme, askush nuk di të thotë më saktësi se çfarë nxiti lexuesit të marrosen pas trilogjisë 50 hijet e grejt. Në vjet të trasha, libri dhe filmi përshkruajnë historinë e dashurisë mes një studenteje të thjeshtë 21 vjeçare dhe një bukuroshi miliarder 27 vjeçar. Një fabulë e njohur a la Hirushe, me ndryshimin e vetëm, ku seksi vjen i përshkruar me shumë detaje. Kritika e ka gjykuar me nota jo shumë pozitive, duke e quajtur përsëritës, të shkruar keq, madje as edhe seksi, duke e goditur dhe në pikën e fortë të tij. Pavarësisht në momentin që u publikua për herë të parë trilogjia 50 hijet, është përkthyer në 51 gjuhë në mbar botën dhe është shitur në më shumë se 100 milion kopje, duke e bërë atë një ndër librat më shpejt të shitur në histori. 50 Shades Freed grumulloi plot 38.8 milion dollar në box office fundjavën e parë të publikimit, më pak se dy filmat e parë, por ama, ky fitim e bën trilogjinë të kap vlerën e plot 1 miliard dollarëve. Menjëherë, sikur se dhe shihni tashmë, ky panel i thurjes është mbushur dhe unë ju uroj mirëseardhjen dhe mirëmbrëma Ulona Musës. Moderatore Leila Kraja, modele Ervin Kurti, gazetar, si dhe Jacqueline, legatari gazetarë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, edhe faleminderit që jeni sonte këtu. Shpresoj që biseda të shkojë sa më mirë, pasi do të flasim për pak kështu me pull të kuqe. Apo Ulona nuk është ndoqëm insertin, 50 Shades of Grey, hijet e grejt, një trilogji tashmë që ka pushtuar nuk di se sa kinema, se sa dyert që janë me radhë të madhe, këto ta diskutojmë më pas, është më shumë gjinia femërore maskullore, por ta nisim Ulon, si të duket kjo, ky fenomen, sepse tashmë është ndëruar, le të themi në një fenomen. Si çdo fenomen që ka seksin në mes, sepse kjo është ajo çka e bën 50 Shades of Grey kaq të përfolur, kaq të ndjekur, thjesht është reklamuar kaq shumë si një film me përmbajtje erotike. Unë nuk e kam parë 102-shin, pas 3-shin, që vetëm erotik nuk ishte aty brënda, dhe me thënë nga qarë prisja. Kështu që është krejt normale, sa më shumë të flitet, sot zëmos në kohën e rrjeteve sociale, sa më shumë të flitet për një film, nuk ka rëndësi pozitivisht, negativisht, aq më shumë të ngjallë interes dhe kuriozitet dhe aq më shumë do ndiqet. Është një formulë shumë e thjeshtë që unë nuk e kuptoj pse njerëzit i habit kaq shumë. Nuk është ndonjëherë që 50 Shades of Grey është një film për Oscar, atëherë po, do kishte diçka që nuk shkonte dhe do habiteshim që u asnjë mundësi. Por mendimin tim ishte një film me një skenar jashtëzakonisht dobët, me një regji shumë të dobët, me një lojë aktorë shumë të dobët, ama është një film që ti shkon, e shikon, qesh, bën ca batuta me miket të tua, me miqtë tu, me partnerin tënd, edhe ikën në shtëpi, vazhdon jetën tënde e lumtur, nuk se rri mendon apo, okay, po deshe, eksperimenton edhe bën atë gjë më akullore, për shembull që bën aty. Ti e di baton këtë gjë më akullore? Jo, nuk e di se realisht kam pa inserte, kam lexuar për to. Nuk e kam shikuar filmin deri në fund. Nuk është larg gustës, pra asyse se filmi realisht është një imaginat cilën i drejtohet një gjeneratë që ende s'ka përjetuar realisht ato finesat seksuale, dashurinë, edhe të pavërtetën mbrenda saj, ose të vërtetën mbrenda saj. Është një moment i cili, ose një film që i dedikohet të pa përjeturve, jo ata që i kanë përjetuar idejën e dashurisë dhe seksit, për arsye se ata që i kanë përjetuar dhe e dinë çka është ajo, nuk ju bën përshtypje, për arsye se realiteti dhe imagjinata janë larg njëra tjetrës. Nuk po them që nuk ka çmendur që ndërtojnë rrëfimin e dashurisë, nuk po them që nuk ka dha tillë që në famën e vet të madhështisë së tyre edhe mund ndërtojnë imaginata tila për të bërë tjertë lumëtër, por ka dy funksione kjo. Funksionin e mobilizimit të një generatet të reje se mund të dashurojnë, se seksi dhe dashuria nuk është kejt praktike, nuk është kejt diçka që përjetohet dhe konsumohet si kur hot dog, por mund ndërtojnë edhe një imaginat tila që
jashtë hamburgerit ka edhe diçka emocionale, njeriu ka përjetim. Përjetimi realisht tek këtu, edhe pse Olona e refuzoi estetikën e gjithasaj që ndodhë në film, me gjithatë ka një estetik imaginative cila ju flan njerëzve për ta përjetuar një diçka të tillë, por sigur rëfim libri, edhe ai rëfim libri, se pastaj kom lexu pjesë librit edhe kom pa që libri është më i mirë se sa, ose rëfimi në libri është më i mirë se sa filmi, shumë më i mirë se sa filmi, kurse filmi është, po them, një mësim e atyre që dojnë me hinin dashuri e cila shumë rallë ndodhë, ose ju ndodhë vetëm njerëzve cilët janë shumë, shumë të pasur, por njerëzve që janë shumë, shumë të pasur, nuk dinë me dashurun atë mirë. Dhe kjo për shumë arsye. S'po hyta është në filozofinë e kësaj teme. Baton, po të gjithë librat dhe gjithë filmat që bazon të librat, asë njëherë nuk janë si... Dhe bëthonë, unë bajmond edhe Julia Roberts, kur bërë filmit Eat, Pray and Love, ha, lutë dhe dashuro, e para është konsideruar si një nga rolet e saj më të dopta. Mua personalisht më ka pëlqyer ai film, nuk e kam lexuar librin, sepse për mua në mendimin tim janë disa libra të cilët nuk kam sepse harxhe kohë për t'i lexuar dhe për të krijuar imagjinatën time me libra që kanë një përmbajtje seksuale apo një përmbajtje krijimi, si librat e Zveva Kasati Montinjani që nuk harxhe fare kohën time për t'i lexuar, mund të lexoj një libër psikologjik sipas mendimit tim dhe preferoj për shembull që ta shoh film apo The Girl with Dragon Tattoo që është film suedez, është realizuar shumë mirë për mendimin tim, apo The Snowman, një rol prej që u dha prap para një muaji në kinema, dhe kur shkova në kinema, u detyrua administratori kinemas që ta hapte kinema vetëm për mua, se s'kishte njerëj për ta parë, ishte dhe orë dreke, me thënë drejtën, dhe pyeta më, po çfarë po ndodh? Dua ta dal tani këtu. Çfarë po ndodh me filmat? I ka rënë interesi thrillerave edhe interesi i filmave për dashurinë. Njerëzit duan vetëm filma me aksion, filma thriller dhe fantazi. Këto janë tre zhanet që preferoj më shumë. Sepse unë personalisht u habita në premierën e 50 Shades of Grey, që ishin plot, biletat ishin prenotuar dhe kur vinin aty... Po pra që ka përmbajtje seksuale? Është erotiko? Nuk është erotik dhe i treti realisht nuk ishte, sepse dëgjoja komentet që u zhgënjua nuk ishte vetëm, e thash, skena erotike nuk ishte, ishte shumë aksion dhe shumë ndjenjë aty brënda dhe shumë fanatizëm, do thoja. A ishte burë që, grejt e treshi ishte burë tipik shqiptar që i dha urdhër në drombi emrin, mos dil me shoqet. Në studio mos klasi me emrat përveçëm është burë tipik shqiptar, me gjitha të shoqërit janë gjitha ndej konservative, dhe zakonisht tash po është... Tani, të flasim që të idealizojmë shoqërinë apo një kategori, pa tjetër shumë nuk duhet përgjithsoj, thash burë tipik shqiptar, duke marrë për shqipisë më të madhe Shqipërisë, jo burë shqiptar tipik nuk e dite bloku apo që ka bërë shkollën ka jetuar jashtë. Tani, burë tipik shqiptar është disi fanatik. Atër, unë zakonisht nuk hynë e kësi debate, pra asy se ndonjëherë kalojmë në si përfaqësi të këti debati dhe është e mërzitshme të krijosh selektime kështu të ambientit ku jeton, duke lavdruar një ambient që nuk e njerë. Dhe më thënë, bota është e njëjtë, këtu dhe në Australi. Dhe gjithmonë ka shtresat e cilat funksionojnë një loj. Një loj. Amerika, realisht, ka elitën e vetë, po e ka shtresën e mesme, e cila është ma shumë se konservatore. Bile, në njëherë... Ja, vajza ka jetuar në Amerikë, që besojnë mund të... Mirë, mirë, në regullë, po ma lejo, se nuk mund të lindësh edhe atje, mund të kuptosh botën amerikane. Ska lidhje, është një kombinim, kur e kupton botën, është një kombinim i leximit, i përjetimit, edhe i studimit. Dhe kur bën këtë të bashkë, se ka plot që jetojnë Amerikë dhe se dinë që shush bota tjetër, se ju vetë mjafton, ju vetë mjafton Amerika. Tash, me qenë se analiza si përfatsore, hynë në një element që quët emri përveqë, burë shqiptar, këtu me njëherë eliminojnë këtë loj komunikim. Pra që se nuk është të qëndrushme, ku e dinë qëla është kultura jonë. Ajo nuk po e lëftronte, nuk po e lëftronte asë Amerikanin, asë Austriakin, asë Japonezin. Mos të di se si është kultura e bje shëtje shmë parë, më thoi za ignorante. Personalisht, unë, po besoja si nga paneli, nuk e konsideron veden ignorante, përsa ko ka ledzuar, ka studuar, ka parë, basë edhe ka studuar në thoi za, kështë që po flasim për këtë pjesë. Kultura, fjalla kultur është e madhe, përfshin disa dimenzion. Fjalla kultur, kër e përdor në fjallor, realisht duhet kujdes shumë përdor. Nuk është kultura, kër e përdor fjallin kultur, dhe më thanë
përfshin një dimension të cilës, një dimension dijes, një dimensionin tjetër të përjetimit dhe të leximit dhe tjera janë gjitha gjërat të cilat realisht nuk mundesh të gjej dalli. Se skuadrës ka marrë në fol. Mirë, që të rikthehemi 50 hijet e grej, Jacqueline, të pashë ndërhyve 2-3 momente edhe për çështjen e një filmi erotik ose jo, shpesh është përdor mbase shumë gabim edhe fjala porno. Por që nuk jam dakord. Unë jam totalisht dakord me Aulonën, me atë që thotë Aulona. Ja, mendoj që filmi është për mosha më të mëdhaja, për gra më të mëdhaja që e kam përjetuar dashurinë, e din çfarë është dashuria dhe e marrin filmin për atë që është, pra për një prall të bukur. Nuk i dedikohet moshave më të vogla, sepse po ta analizosh mirë filmin dhe nëse je i kulturuar në një aspekt asaj çka Batoni mendon që është kultura, ose nëse je feministe, në rastin tim flas për vete, aty ka realisht të dhunë, pra një marrëdhënie ku një burr po, ti jep të gjitha, po edhe ti kontrollon të gjitha, unë nuk do e doja një jetë të tillë. Prandaj them që filmi dedikohet moshave më të mëdha. Është një prallë e bukur, kalon 2 orë shumë të këndshme, ka skena erotike, nuk mund të thuash janë skena seksuale të forta që të ngelin në mendje dhe ose thua wow, çfarë po bëjnë këta. Është një film në cilin kanë investuar shumë para, se lokacionet janë shumë të bukura, veshjet janë shumë të bukura, personazhet janë shumë të kuruar, por përsa i përket zhvillimit të personazheve për shembull, ose nga ana regjizoriale nuk flas dot me thënë drejtë, se ndoshta nuk e kam atë po, nuk e kam atë informacion që them është i mirë apo jo si film. Rita Ora për shembull ishte shumë dobët në aktrim ose vetëm personazhi Anastasia më duket pak të caktuar. Keq i zhvilluar. Jam dakord që njeriu në jetë është edhe i brisht, është edhe i fortë në varësi të situatave, por personazhi Anastasia për shembull ishte o shumë budallaqe, o shumë e fortë dhe nuk e di nëse në jetën reale do të ketë ka vërtet një person të tillë. Pastaj duke u rikthyer tek ajo që po bisedonin para folsit, dhe unë mendoj që Grej ishte një burr tipik shqiptar. Shqiptarët, shoqëria shqiptare, shoqëria ballkanase është një shoqëri patriarkale, nuk mund ta mohojmë këtë gjë të tillë. Patriarkalizmi dhe fanatizmi shkojnë krah për krah me njëra tjetër, nuk po themi që janë të gjithë kështu. Por pjesa dërmuese po. Megjithatë le ta analizojmë në këtë mënyrë. Jonida, është un thash megjithatë kur jam në një hapësirë ku diskutohet e kam vështirë që të heshti, që s'ka marrë për diskutuar, pas për të bëtë debat për këtë temë, por dikush në publik do më thonë pëse s'po reagon. Dhe kjo është, do është ta, për hirë të ambientit të jashtëm, jo për hirë të tavolinës, në duhet të themë. E para duhet të kuptojmë deri ku është pika fanatizmit edhe pika primitivizmit në raport me në një emocion. E dyta, kultura komunikimit realisht nuk i dedikohet asnjëherë masës deri në periferi të saj. Dhe për faktin se njerëzit të cilët i takojnë të periferisë të botës, farë është Tirana, Prishtina, Podgorica, Spodikush, Beograd e tjera, e marrin më të bukurën ose elementet të cilat realisht i japin sharm jetës në botën ku shetisim. Dhe botën e vërtet nuk e njohin. Bota e vërtet është për te i saj. Nuk është sharm ditor, as nuk është muze, as nuk është një klab që e kalon një vikend, dhe as nuk është përjetim i qfrenimit momental të vikendit. Edhe kjo është për te i saj. Ata që meren me sociologjinë e kulturës, ata që merren me sociologjinë e njeriu, nuk flasin kaq lehtë. Dhe po nalim të kjo pjesa e dytë që ma mori të emocioni i gjeneratave të cilat i kanë përjetuar. Po, se cili që e ka një përjetim të moshës së mesme, e konsumon gjithë shkafën. Dhe konsumimi realisht dëshiron një gjë të kthehet në retrospektivën e përjetimit. Qa është përjetimi i kujtesës? Përjetimi i kujtesës është diçka që ti ke kaluar dhe tashmë nuk e ke. Edhe vetëm ajo gjë që zakonisht kjo nuk vlen për burrat shumë, vlen më shumë për gratë të cilat janë shkënjur me rrugës, shkojnë në film. Kjo është paragjykuese. Jo, burrat s'kan guxim ta bëjnë këto. Ja. Apo kupton? Se kanë për... Atëre duhet të thonë mirë informacioni sakt. Jo, burrat s'kan guxim ta bëjnë këto. Kjo lidhet me fanatizmin ama. Jo, s'ka lidhje me fanatizmin. Mungesa e guximit. Jo, ka lidhje me egon. Me egon. S'ka lidhje fanatizmi, është fjalë tjetër. A u këtonë, fanatizmi është kategori
tjetër emocionale, tjetër dhe po flas për segmentin që e folet ti, mosha e mesme që i mbush kinë matë. Po, i mbush për një arsye, për kujtesën e fillimit, jo për atë që e ka tash. Dhe naturisht gjitha ta të zëtë ta kanë asim mardhanje të dyzura, të pa qëndrushme, dëshirojnë ta kthejnë kujtesën nga te kalura që mus të humbin tashmen. Dhe gjenë të filmi, po nuk është e vërteta ja. Shkojnë për të harruar aty në momentin kur dalin. Po e përjetojnë... Ndo zë vetëm me filmin. Mi shokë shumë, të qenjë i dash është shumë shpejt. Më pëlqyën ato skenat erotike, po jo se tua kujtoj kalimin e kohës. Jo, si ishtë... Në fakt, ishtë të rejnë. Ishtë paka shumë në fillim që unë nuk me ndishë njerëzit e mendojnë ka shtel, kur vendosin të shkojnë të shohin 50 Shades of Grey. Po s'ka bëjmë të kjo dhe me këto, se s'kanë që kujtojnë. Po flasë për një gjenerat tjetë. Në këtë pikë nuk jam bërë studime, unë nuk dime statistika, gjenerata që ka vajtur, brezin, grup mosha, target që ka parë 50 Shades of Grey, them qarë pasha ty në premierën e filmit, dhe kishtë nga gjitha grup mosha, po pjesa më e madhe ishte dhe të moshës të tretë dhe të moshës të mesme dhe të rinjë. Po, kishtë nga gjitha dhe të adoleshen, kështu që unë mendoj që është kjo zhurë ma që ka bërë, ka shëshuruar filmi dhe njerët e shkojnë më shumë për kuriozitetit, nga për kuriozitet. Ashtë pjesa komerciale dhe më shumë. Dikush për të parë këto skenat e forta erotike, dikush sepse ka parë njëshin dhe dyshin dhe duan të shohje që qa do ndodhi të i treti, si që më tha një mikja ime, që me qënë se pam njëshin dhe dyshin, dhe si që ishim grup shoqes, e këshim vendendosim që dhe treshin, ta shikonim gjithë bashk, kështu që ka arsye të ndryshme, po nuk me ndoj që njerëzit të lohen ka vinë, këndyshrimin të ndë, ka ndalë të zhgënjyër, nga treshi, apo kjo ka ndodhëm që... Nga treshi dhe nga gjithë, nuk në pam edhe... Ja kështu reagojnë njerëzit. Po pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Sepse pritshmëritë janë shumë të mëdha, është folur shumë. Sepse për shembull, tek e para fare njerëzit sigurt që kanë shkuar me pritshmëritë për të parë ato skena, të cilat janë përfolur aq shumë dhe zhgënjimi ka qenë prej tyre. Po, po puna është kur ndodhi ta skena më shumë se një ose dy ose tre herë, pastaj kthe trupi krijon imunitet dhe nuk kërkon pastaj që të ketë diçka më shumë. Për shembull, personazhi kryesor ka hezituar që të dalë komplet nudo në serinë e fundit, sepse dua ta ruaj, një ka thënë që dua ta ruaj këtë ekskluzivitet për një film tjetër, pastaj ka thënë që jam pak i vjetër, se jam 35 vjeç. Domethënë nuk ka kalu në një stad të dytë dhe avancimi i kësaj. Domethënë të paktën tek pjesa e dytë, nëse e treta kanë qenë akullore që nuk e se mbaj mend, e dytë kanë qenë goglat, e kupton? Domethënë duhet të luaj pak me këtë pjesë se ti nuk e kuptoj se mua më ka pëlqyer shumë Kim Basinger në serinë e dytë, sepse e lidhja me atë 9 javë gjysëm. Domthonë ka diçka që ti e shikon dhe e lidh me këto. Edhe po shikosh kritikat në IMDb, filmi e ka 4.5 rating, nuk e ka nga 10, 4.5, ndërkohë që 9 javë gjysëm e ka 5.6 dhe që konsiderohet si një film shumë i mirë për sa i përket erotizmit, apo dhe një film tjetër që nuk po kujtohet tani me A Basic Instinct me Sharon Stone, është prap mbi 5. Pra ky film është i dobët edhe nga ana e aktorëve. Plus kësaj kanë ndihmuar gjithë shumë informacion të showbizit që aktorët nuk e shohin njëri tjetrin me sy. Kanë urrëtie dhe duke ditur që këta aktor kanë urrëtie, si mund të kenë kimi? Është vërtet që çfarëshet, ndihet mungesa e kimisë që në një film të tillë, për mendimin tim është problemi kryesor, sepse ti duhet të përfshihesh te kjo historia e këtyre të dyve që ty ta transmetojnë, qoftë kur shihen në sy, qoftë kur bëjnë ato lojrat erotike tek dhoma e tyre, kush ata nuk e transmetonin në asnjë moment. Kështu që padyshim që gjithë këto faktor bashk mendoj që ndikojnë që filmi mos jetë një film i dobët. Ama si tha Olona, ti kur shkon e she filmin, e di që nuk është film i kategorisë Oscar, nuk e pritshmëri të mëdhaja, e di që është një film, një prallë e bukur erotike, do ketë disa skena dhe kaq. Nuk e pritshmëri. Të paktën unë kur shkova pas nuk kisha pritshmëri dhe nuk dola e zhgënjur. Biles përkundrazi, unë kam parë njëshin edhe treshin. Njëshi mendova që ishte shumë i mërzitshëm sepse te treshi kishte një ngjarje, kishte një aksion, ndodhte diçka. Ndërsa tek njëshi vetëm puthëshin, njëheshin me njëri tjetrin, ishte një shumë i mërzitshëm. Ishte jashtëzakonisht shumë i mërzitshëm. Zaklina, ti do të na lexosh diçka, një dialog nga libri? Po. Është erotik. I tërheq që merin e gjinseve, kopsat kërcasin dhe a i më kap nga supet kur fundosem në gjujnë para ti. E vështroj mes qërpikve, teksa më shen gultas. Syti ka të erët, buzët të hapura dhe mbushet ashpër me frymë kur e qliroj dhe e mbërthej me gojë. Më pëlqen t'ja bëj Kristianit këtë. Ta shot të shkërmoqet, ta dëgjoj kur i ngec fryma dhe rënkimet e buta që i dalin thell nga gryka. Mbyll syt dhe thith fort, e fut më thell dhe i kënaqem shijes së tij dhe gulçimës së pa frym. Ai më mbërthen kokën, më ndal dhe unë buloj dhëmbët me buzë dhe e ngjesh më thell në gojë.
hapi syt dhe më shiko, urdhëron me zëto ullët. Syt flakërues, ndeshin të mit dhe i tund ijët. Më mbush gojën deri në gryk, pasaj tërhiqet shpejt. Ngjeshet brenda përsërik në gojë dhe unë zgjat duar ta kap. Ai ndalon dhe më pengon. Mos më prek, për ndryshe do të prangos përsëri. Dua vetëm gojën tënde hungërin. Oh, kështu që ka puna. Vendos duart pas shpine dhe e vështroj pafajsisht me gojën plot. Një fragment, një seks oral, po, një moment intim midis Kristianit edhe Anastazias. Ndërkohë që pse ke zgjedhur pikërisht këtë dhe në moment që ti ke lexuar librin dhe më pas ke parë filmin. Mendoj që libri që ky moment që ti na lexove, ty të ka ardhur komplet ndryshe në të dyja. Normalisht libri është gjithmonë më i bukur se sepse ti krijon fantazinë tënde. Pikërisht, pikërisht, ti jep mundësi që ti skenën ta krijosh si të duash ti dhe personazhet ti zhvillosh si të duash ti. Por dhe mënyra në të cilën është e shkruar, sidomos kjo skenë, në jetën tonë të përditshme kemi turp të themi seks oral ose ti thrasim organet tona gjinitale me emrin që ata kanë. Ndërsa në libër një ngjarje e tillë, një skenë kaq intime është përshkruar shumë thjesht, shumë bukur, shumë në mënyrë shumë delikate, nuk të skandalizon, as të bën të ndihesh keq, as të turpëron, edhe kur e lexova tani nuk ndjeva turp ose nuk u stepa. Tamam krijon një lloj respekti për marrëdhënien që kanë të dy me njëri tjetrin. Unë kam pasur kur kam qenë tek halla ime para disa vitesh dhe zbulova rastësisht ditarin e Mataharit. Unë se dija çfarë ishte. Është një libër shumë i bukur. Ua, don kam pasur për jetë duke lexuar librin, se kam qenë diçka i vogël. Po, ishte i përkthyer shumë mirë sepse ka qenë përkthimi 93-shit dhe një libër thë, që unë kam lexuar disa herë dhe ishte përshkruar eksaktësisht kështu dhe unë pastaj kisha ato krizat e seksuale të mia, thoshte si ka mundësi që për këtë turpin që mua më thon mos e flit dhe mos e thuaj me të madhe, do të thotë këtu është përshkruar shumë bukur dhe të kërkon dhe një lloj kështu sensacioni. Do të thotë një gjë me dytarin sekret të Pushkinit. Kam qenë në vit të tretë gjimnaz kam përshtypjen edhe kur e lexova bashkë me shoqin tim të ngushtë na ra në dorë librin ndaluar, edhe ndija pikërisht gjë, mal kisha turp që po e lexoja, ndërkohë që thoja pse do të kesh turp, kjo është Pushkini në atë kohë, nuk e një aq mirë, isha akoma adoleshente dhe tha përderisa e ka shkruar ky dhe është një libër kaq shumë i përfolur, më thënë që këto gjërat këtu nuk se janë kaq shumë turpe, kështu që është tabu. Mirë, do të ndalemi në këtë moment në një vox pop për të parë dhe a ja vlen 50 Shades apo jo. Ndjekim dhe kthehemi ta komentojmë studio. A është filmi 50 Shades of Grey një film që a vlen? E janë i ta zbulem. Mbesa jote, ka parë filmi 50 Shades of Grey në kinema, që është një film që ka shumë skena erotike. Jeni dhe akord me këtë gjë? Shumë bile, shumë dhe akord, po, edhe unë bile mund të shofë. Nuk ka, unë jam liberale, kështu që s'kemi problem fare. A i ishte një film me vlera? Ishte. Që a vlen ta? Ishte, ishte. Ja, mendimin e mbesës. Mirë, ha. More ndo i mesaj nga filme? Mesaj. Qa mesaj ishte, nuk e di. Ja vlen ose s'ja vlen? Nuk më ka pëlqyer asnjëherë. Okej. Okay. A që nga 50 Shades of Grey? Që nga i pari edhe libri s'më ka pëlqyer shumë. Kështë. Po pse i ke parë dhe i ke lexuar kur s'kam pëlqyer? Po është kureshtja më tepër. Kureshtja. Tam. Shkon i shef, a kupton që s'është ndonjë film më vëba, më kaq. Dësh një film që vlen? Po. Çfarë mund të tregosh në opinion? Vetëm dhunë dhe seks. Jeta s'është dhunë dhe seks. Po që për të parë porno nuk e pse vetë në kinema, shikoj vetë. Ndoshta më qenë se ka shumë skena seksi, mund të ketë mësuar diçka rreth seksit. Unë e martuar jam, kështu që s'besoj se të kisha nevojë. Po. Po ju zonj, për çfarë do e shihni, për kënaqësi, për kuriozitet? Kuriozitet më tepër. Po. Edhe kënaqësia, pastaj të gjitha marr. Me kë do e shihni? Unë bashorti më ka vdekur. Kështu që të kisha një shok mirë dhe ishte. Pa. Edhe vetëm shumë mirë. Operatorin ton? Pa tjetër i pari. Po, shkoj. Po. Mos harron që skenat erotike janë shumë forta dhe mund të ketë feedback pas asaj. Jo, për mami, se jam brezi vjetër. Për mami, kështu që. Ja vlen mbas orës 11, edhe mbi 18, mbi moshën 18 nuk ka asnjë lloj problemi. Okej. Okay. Vallaj ku dëgjoj me Katrinin e sotshme? Po, ja vlen si film? Nuk ja vlen fare. Se? Ja. Se? Është edukata që po i jepet rinist. Me sa pam edhe nga Vox Popi, nga personat që ishin pyetur nga Klismani, duket sikur publiku i këtij filmi është më shumë femëror, në fakt. Edhe në për kinema, pse ndodh kjo? Leila, për shumë mendimi, me qënë se je edhe më e reja e
është limonat, besoj, dhe okay, është shumë romantike. E kemi thënë që çunat nuk janë aq sensuale. Plus, ai Mr. Grey është më shumë për femrat, ai mashkulli ideal. Dhe më thonë, kur e pash unë, më bësh shumë qef, ishte inspirim, se unë kisha dëgjuar disa ngjarje, për shembull, që gocat për Shën Valentin këtu kishin bërë dhurat mashkullit, kupton, unë këtu, ua, prandaj është rrit përqindja pjeshkuris këtu në Shqipëri, kupton, jam këtu për vitet, po jo, ishte shumë inspirim, dhe prandaj për shembull nuk i pëlqen meshkuj dhe. Besoj nuk është në shijen e mashkullit. Mirë, Lejles edhe i falet se ka atë më në vështirësim për të shprehur mirë në Shqip, nga që ka është lindur në Amerikë dhe ka jetuar ande. Është shumë romantik si film dhe meshkujt përgjithësi nuk e duan. Bon, romanticizëm. Ka nga ata që shohin si film romantik. Pak në çka kam dëgjuar në bisedat me miqtë e mi që është diskutuar për 50 Shades of Grey dhe për partnerin tim, për bashkëshortin tim. Emo, film erotik, dua unë shof po marrë tani, unë shof porno, nuk shof 50 Shades of Grey. Ndërkohë që pjesa romantike që thonë që po, film romantik, nëse jemi për filma romantik, kështu që asnjëra nga këto arsye nuk i duken të vlefshëm për të vajtur dhe për ta parë filmin në kinema. Duan më hardcore, më porn. Troç. Ky është mendimi domethënë për meshkujt shqiptar, ëh? Po. Mirë. Si mendon ti? Ervini baton. Po vlon baton, baton po vlon. Nuk e di se pse. Po vloj. Unë po shqetësohem fare për shembull se. Jo, e kam mallin se me gjithë ato fjalit mrapa saj do ta keni përgjegjësi kur bardhën se pe bardhim në opinionin publik. Dhe po vjen keq që un jam panel edhe më duhet me ndëgju edhe nuk kam nevojë s'du me polemizu me kësi fjali. S'ka zdu, pra arsuj se s'ka kuptim. Po kjo qëtë tabu, apo jo? Se eksistojnë shtë fjali. Vogluse, vogluse, nuk e din qa u fjala tabu. Kisha ka pa më tjerë, vogluse. A din qa u fjala tabu. Tabu? Po. Po, një gjë që nuk flitit për hapur, nuk flitit lirëshmërisht. Tabu. Gati. Kur ja qëllon edhe kur e lexon, ma thuj pas taj. Po me gjitha të, ta kalojmë këtë epizod se si jam për... Po diskutojmë për 50 Shades Freed. Po diskutojmë për 50 Shades Freed. Është një film komercial, është një film i cili ka rritur të ketë të ardhurat jashtëzakonisht të mëdha në gjithë botën, ka qenë premiera në gjithë botën dhe këtu në Tiranë. Mbase për disa, thonë që kjo është realiteti të pasurve. Ne nuk jemi mbase në të kategori për të kuptuar se si është realiteti të pasurve. Mirë po, ne kemi tek pjesa e realizimit, se sa tek pjesa e konceptit. Për pjesë konceptin, ne analizim filma dhe librat e tjerë psikologjik të cilët janë shumë herë më të mirë të realizuar, se sa 50 Shades Freed. Nuk besoj se 50 Shades Freed ka dashur të japë aty se si të pasurit, sepse jo të gjithë pasurit mendoj që kanë një dhomë të errët, apo jo të gjithë të pasurit kanë ca, sigurisht kanë ekzigjenca dhe kanë dhe disa anë të errëta, po nuk besoj se janë si Christian. Në këtë mënyrë, ne po gjykojmë atë se si është shitur tek ne, tek publiku. Nuk është shitur ashtu siç duhet. Të paktën nuk është punuar dhe nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme sepse ka pasur premiera botërore në Amerikë, spektakle televizive që në sezonin e parë ose ka filluar dhe seria e dytë dhe janë ndërprerë sepse nuk kanë realizuar ashtu siç duhet. Është çështje shijesh. Për shembull, filmi Blue Valentine me Kate Blanchett është një film jashtëzakonisht i lodhshëm. Është një vajzë grua e divorcuar dhe sa fillon filmi deri në fund, ajo vetëm flet gjithkohës, flet gjithkohës. Ka marrë çmimin Oscar, por nuk është sa i pëlqen njerëzit. Për shembull, filmi që për disa javë do është i nominuar, The Shape of Water. Unë kam nisur ta shoh, e kam lënë për gjysmë sepse nuk është në shijet e mia, por mund të jenë si unë shumë, mund mos jenë si unë shumë. Është çështje shijesh këtu. Nuk është se e menduan shumica që nuk bën ky filmi, sepse shumica mund të thonë për shkak që ne u kënaqëm, pam seks, pam sa situata, u thuan për 5 minuta në të gjithë vendet të botës, sepse është fillimi i filmit që pasi këto martuan shkuan në të gjithë vendet të botës për shkak të muajit të Mjaltit. Po, unë mendoj që duhet të mendemi çik më për tek kësaj se mendoj se kemi kaluar këtë fazë, se si ky film është realizuar, se si janë ngjitur këto me njëra tjetrën, se ne këtë e gjithë themi edhe për filmin shqiptar që ka diçka pas viteve 90 që skenat nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Këtë gjë mendova edhe unë kur pash atë. Domthon ti je në një aksion shumë të mirë dhe e tërheq atë dhe fillon bën seks. Madje unë po bëja shaka me kisha që po e shikonim, po bëja shaka sepse e theksoj këtë gjë që mos merret kështu për të mirë qenë, që
më kujtohet njerëz dhe fate dhe më duket seriali i parë në Shqipëri i krijuar në fillim viteve 90, më duket tani kur bëj një lloj paralelizmi krahasim më duket shumë mirë më i mirë realizuar se ta 50 Shades of Grey pikërisht për këtë ngërçin që kishte në regji kalimi nga një situatë, nga një skenë në teatrën, ishte edhe për ne që nuk jemi profesionistë, nuk marrim vesh, duket shumë e dobët, duket kuptoi që nuk kishte diçka që nuk shkonte. Nuk më duket shumë tragjike, është një film në cilin është investuar i dedikuar për masat. I dedikuar për të shitur. Është një film që tregon më së miri kohën në cilën jetojmë. Reklama dhe marketingu është shumë komercializmi. Ai është një film komercial, është folur shumë. Tregon tamam kohën në cilën po jetojmë. Nuk më duket shumë tragjike. Nuk kishte ndonjë mesazh as të fshehur, nuk kishte as diçka që mund të ndikojë negativisht edhe te gratë, edhe te vajzat e reja po me thënë drejtën. Zonjusha nuk ka ndryshuar. Ekziston me mira 10 kësaj. Nëse sot ekziston helikopteri si mënyrë komunikimit për me shku nga një vend në tjetër, dikur ka qenë karroca me kual. Dhe karroca me kual është gjithashtu një model i atraksionit që dikur ka qenë për aristokratët dhe femrat. Bota ka është njësoj. Dhe kjo vajza vogël që po, përndryshe zona për 700 librat e viteve 1400-1500. Vajza që po thot ne të shqiptare s'ka romantizm është gjyna, apo kumë tonë. Nuk e thasë që nuk ka. Po që the? Thjesht nuk i pëlqen që të ndjekin një film romantik. Nuk e thasë, tu s'ka lidi. Po nuk, me gjitha të njeriu, njeriu, ndëgjom, tash pak se në regu. Oke, po staj flasë. Njeriu, këtu dhe në Australi është njësoj. Është ndryshon kulturat, pra, ndryshon kulturat që shumë, nuk natyra njerëzore është njësoj. Prandaj filmi është i suksesshëm në të gjithë botën. Rrëfime, të cili rrëfimi për filmin që po flasim. Po. Ka të bëjë me mënyrën e jetës që bëjnë 2% e popullsisë botës. Po flasim për 2% prej 8 miliard njerëz. Dhe nëse se dini, po as 2% ose 1% e botës kanë helikopter ose avion privat. Po nuk është punët e helikopteri, është punët të gjesti që a i bënë. Mosu nervozot, lutem. Jo, ma jo, zbo nervozot. Me të mirë, me të mirë e kemi. Sonja, a jam për ta më të mundur. Jo, mësë... Leila baton të gjestin, edhe me karoc, po të vija, i diti nuk ka problem. Jo, unë e thashe në pak, me një qokolatë, unë e mo. Unë e thashe, janë dy gjenerata që e shikojnë këtë loj filmi. Gjenerata e Lejlës, edhe ata që kanë konsumu gjithë shkafin nga jeta emocionale. Dhe konsumimi, edhe fillimi konsumimit, janë dy gjera që i bashkon të këtë film. Dhe është thjeshtë, mos po flasim për tjetrat përjetime të cilat janë imaginative, që njeri ju i ndërton në cfarë do situata. Baton, ti po thuaj që këto dy generata e pëlqejnë filmin, pasi për ta parë kanë shkuar shumë generata ta shohin qoftë edhe nga Jehona që ka patur, për kuriozitet, pavarësi se kanë gjelur të zhgënjur dhe nuk kanë parë të dytin apo të tretin, apo kanë parë vetëm të tretin, po kanë përshtypjen që kjo që po thuaj është generata që shkon e ndjek edhe... E ka nga një kësi loj filmi që e prodhon kinematografia. Për arsynet ndryshme. Për ndërtuar një farë loj lumëtërie, të munguar... Po, sigurisht, ka plot të tjil kinematografika. Basic Instinct ka qanë dikur i njëjtit kategori që kalo shenë tjarë zakonshme, por në kinematografi nuk kalo ndo një shenë, po kalo gjestin e hapjes këmve të një për herë të parë të një artiste, për shemë. Dhe mështë flasim se në momente pornografike hapja këmëve është normale, për në momentin e një kinematografie ku ka erotizim, dhe shijet organi atëherë, ajo leshej, leshej për asy se njeriu i ka do kategorizime psikologike në të vetja, kod sjeljes, kod i sjeljes është, i cilë është kriju gjithandej, dhe kod i sjeljes, kur thehet edhe në film, atëherë njerëzit reagojnë, jo pëse se kam pa organin e vetë, jo pëse ata nuk e din qka është, jo pëse nuk e në gjvesht as njëherë. Natyrisht i kanë bëtë gjitha, por e shikojnë të tjetëri turpin, e shikojnë të tjetëri në guximin, e shikojnë të tjetëri mënyrën se si ka marë vendim për medalja shtu. Nuk janë këtu gjërat thjeshta edhe të mendu me vetëm ad hoc. Dhe me thonë, ekziston një industrie të në njerëzve që janë mendimtarë, që kur bëjnë skenare, e din mentalitetin dhe kodin e sjellit njerëzve. Pra ndaj, po menoj, une për Lejlan s'kam që thëmë, se kjo i mëson rrugës të sanë. Kjo i përjeton vetëm
me simbolikën e puthjes, po jo me simbolikën e thellësisë saj. Dhe unë arsytoj kjo. Kjo është tamam, po reagon tamam ashtu siç pjesë realitetit pra baton. Po bra. Mendimi i Lelës dhe i imi Aulonës dhe i Jacqueline-s është pjesë realitetit. Domethënë unë jam shumë kurioztar kur ti ke këtë mendimin e 2% se të këtyre njerëzve kaq të pastë. Pse ke hezituar ta shohësh filmin nga fillimi deri në fund? Arsyesa është e para unë e shkruaj më mirë se ai film. Se një arsye. Dhe imagjinata ti më duket herëherë banale, por herëherë e sforcuar. Dhe nuk e çoj dot atë film deri në fund. Pra nuk ka... Do përnë të ngre nervat. Jo, po mendoj i takon dikuj që nuk ka përjetu asë njëtë. Unë jam njeri përmbushën. Dhe kur je i përmbushën, gjera dhe tila duken... Ti i romantik? Ja. Qëfar gjestësh ki bërë me partnerët, për shumbo? Nuk jam këtu për të rëfyjt për vetën. Po ti e shpothen deri... Po e ke kufin. Jam shumë, pa kufin. Lila, pa me rak do t'a pyë e sun pak më vënd të tete a tete, kur t'jem vetëm e baton. Në Shqipëri ka dhe meshkë romantik. Ka shumë, unë e njënë Shqipëri plot, si kanë romantik. Kanë, kam takuar, e? Apo do t'a marrë Lila dhe me vetë që ty. Po një masi limituar, jo? Apo do t'a gjeni vetëm se... Nuk jenim të ajo pjesë. Do të thënë që kemi mbaruar përjetimet. Me gjatë, me gjatë. Do me thënë, unë kam mbaru. Jo, ti e në fillimet e tua. Ervin, në atë analisë që bëri dhe batoni, me ndonë se dhe hijet e grejt do lësh shenjë, pikërisht për ato arsye, apo nuk ka diçka për të lënë shenjë? Dëgjoj, që ka ndryshuar revolucion, ka bërë një lloj revolucioni në mentalitetin dhe botëkuptimin shqiptar, hijet e grejt pa diskutim, sepse paktën është folur për seksin, është parë, i realizuar se jo, në basë shumica e njerëzve nuk arrin do të dalojnë. Edhe neve, ma isha eksperienca kemi në televizion, ne mund të themi një perceptim tonin profesional lidhë me skenet e filmit, mënyrën se si janë lidhur gjërat. Pa ama, në jetën e thjesht, ai film ka pasu një loj revolucionazimi, një loj modernizimi, një loj mendje hapsije, që të pakton, nëse deri dia ata nuk e mendonin do të shihnin skenat e puthjes, apo seksit, në mënyrë logjike, mua më bërë shumë qefi për shumë që ati kishtë edhe, ishe mami me gocën, burë e grua dhe nuk ishin turp për shumë. Por në të parën, mbaj mund që ka qenë një qift në kinema, dhe anë i takëdhemi që kësime shaka se u bëhë këtu seriziteti madhë, filozofia dhe jeta. Ha, këtë qifti në kinema? Ishe këtë qifti në kinema dhe ishte kësë, duke du të këshin nga Tiranës dhe i thoshte, Po, si hoj që, ato brejkëm, si hoj që, shëshi, ja, i more erë tja saj, a, ba, nga fligjitare, ku ta? Edhe ti, do më thonë, i thoje, po mi mësë në erë dhe me brejkë, pa, filme me shiju, dhe ishte me gruan, këtë thoshe, po shto se nga fligje, mos bërtit shuar, qa kemë i grua, i thoshe? Do më thonë, a i me të vetëm, po e përjetonde dhe po e thoshte që filmi dhe po i përqende, po si përqende, po të pak të në parat, 5 vite që ka dalë filmi dhe dhe tani, mendoj që njëzit kanë filluar të kenë një loj imuniteti dhe tani shkojnë me familjen që nuk është më turp, mami me gocën për ta parë, apo djali me babajnë. Por shkënë e shohen si diçka dhe i diku normale për ta parë dhe për ta diskutuar të nesërmen. Mendoj që kjo është pozitive. Edhe unë kërë pashë premierën, ndodhi një ngjarje këndshme në kinema, ishte ajo skena me akulloren, kur zgjohet kjo dhe i hedhe akulloren të pjesa gjokës, se nuk e zinte gjumi, dhe një grua nga sala tha, kos, mos përdor akullore, mos eftot, kos, se bën shumë mirë. Dhe që aty nuk janë dalur më gjithë sala, dhe me thënë, 2 orë sa zgjati filmi, të gjitha vajzat, gratë, publiku, të gjithë qeshnin, bisedoni me njëri tjetrin, ndoshta nuk e kanë ndjekur filmin me interes ose duke pritur se cila do jetë skena tjetër ose se si do jetë përfundimi i filmit, por është një film i lehtë dhe duhet marrë për atë që është kaq. Me gjitha të filmat let ka plot, prodhohen me qindra mira në kinematografinë, sidomos atë hollywoodiane, por te hijet e grejt ka diçka më shumë se se kaq, vetëm sepse është përfolur shumë për shumë arsye. Janë hedhur miliona dollar. Gjithë secili është në konceptin e gjithë secilit më pas për të analizuar se për cilën pjesë ka të rrequr më shumë filmi. Po për shembull, është diskutuar shumë për filmin e parë që Aulona a mund quhet maskilist, kanë thënë shumë maskilist për faktin e përdorimi deri diku, sepse ky nuk është, le të themi, nuk është filmi i parë që ka thyer tabut e seksit, por të një lloj fantazie ndryshe erotike. Dhe këtu ka hyrë edhe një lloj përdorimi i dhunës, le ta themi, në këtë mënyrë nga ana maskullore. Kështu që ka patur edhe femra që kanë bërë komente nga më të ndryshmet në këtë aspekt. Ti si e ke parë? Unë, siç e thash, nuk e kam parë njëshin dhe dyshin, por nisur nga treshi, po patjetër që mund ta konsideroj një film maskilist. Në shumë momente e shikoja dhe
revoltohesha, acarohesha, pikërisht me atë që nisa që thash në fillim, një lloj nënshtrimi të personazhit të harrova femëror, Anastasis, ndaj Grey, duke filluar nga fakti që ai vendose që ti do të ndryshosh mbi emrin dhe dha urdhër, apo ti nuk mund dalësh me shoqen tënde. Zyra jote është kjo, me lekë marr zyrën, e kishë ndërtuar të gjitha, kështu që nëse ky nuk është maskilizëm kur ti partneren tënde nuk e konsideron, e konsideron si pronë, në këtë rast të shfix pastaj mentaliteti që ky i pasur, ky i varfër, je prona ime, do s'do, brenda vetes, sado që personazhi Grey për shkakun mund mos ta kuptoj, në mënyrë pandërgjeshme, veprimet që ai bën tregojnë që ai konsideron një lloj prone. Unë të kam blerë në thonjza dhe po vendos për ty dhe në shtrimi pastaj Anastasias. Jonita, unë të parin e kam parë dhe me thënë drejtën ka pëlqyer. Në raport me dy të tjerët, po se ka pas një lloj adrenaline të brendshme. Këtu, shikoj, këtu mendoj që qëndron maskilizmi dhe nënshtrimi, jo tek gjërat që bën në dhomën e gjumit, apo tek fakti që i vë prangat. Jo, nuk ka lidhje me këtë. Për mua ky nuk është, ky është njerëzit në dhomën e gjumit dhe në krevat kanë dëshira të ndryshme dhe mund të bëjnë çfarë të duan dhe në asnjë moment, në asnjë mënyrë askush nuk duhet që të paragjykojë apo të gjykojë për sa kohë japin kënaqësi të dyja palëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Po. Kështu që nuk ka fare maskilizmi nuk është këtu. Ata filluan të njihen me njëri tjetrin dhe forma dhe mekanizma që përdori Grey për të joshur Anastasian, pata një lloj analogjie me natyrën time sepse dhe unë jam pak sadomazokist, edhe pse jemi në ekran ne nuk mund të dalim këtu dhe të themi që unë jam pak sadomazokist, por që pak dhunën brenda një raporti sepse më jepin një lloj kënaqësie. A është e shëndetshme se jo sa i hyjm sepse unë jam vetëm me background psikologjik. Nesër Ervin klasën portale, Ervin Kurti, sadomazokist. Jo, kam një lloj prirje. Dhe më thëgjë këtë që them unë, e kam edhe një pjesë të partnerën. Po dhe një shpull dhe një të bërtitër që hes këtu, më pëlqen, më kupton sepse është pjesë e lojës edhe më josh, më ngre adrenalinën. Dhe patë një lloj analogjie dhe mënyrën se si ato e bën çik ndryshe, se ajo skema që i ran librat, ai çon lule. Do të thon, fakti që ai e bëri pak ndryshe do thotë që jo nxori njerëzve të pandërgjeshmen e tyre, por të vizualizuar në ekran përmes Dorian Gray dhe Anastasia. Njëshi më pëlqejo, pastaj dyshi dhe treshi, pastaj pati diçka. Raporti emocional është posesiv, nuk ka të bëjë me pronën. Posiviteti lidhet me dashurinë. Dhe dashuria realisht kërkon nëse nuk konsumohet, se kur konsumohet tani e krijon distancë. Me përkatësinë, jo me posesiv. Me cilën përkatësi? Ti përkasësh dikujt, të gjithë. Çao përkatësia. Partnerit tënd në këtë rast. Po pra. Shtetit tënd, popullit tënd. Çfarë lidhje ka shteti këtu? Ka lidhje. Në emocion. Ka lidhje, shteti është diçka abstrakt, konkret, na po flasim për emocion konkret. Ka lidhje me natyrën njerëzore, të gjitha duan natyrën njerëzore. Natyra njerëzore është si këtu si në Australi. Pikërisht, pra ka lidhje me natyrën njerëzore, ne të gjithë duan ti përkasim dikujt apo diçkaje. Çore, jeta është që të krijosh një pushtet ndaj tjetrit. Qoftë me dije, qoftë me pushtetin e vërtet, qoftë me pushtetin emocional. Ky lloj pushteti më pëlqen te gjithë. Dhe pushteti emocional nuk ka kontrollin se e lirisë tënde që kërkon ti. Po nuk e ka kontrolin e lirisë, varet nga ty. Se emocioni e përcakton atë. Emocioni e kërkon. Në moment që përmendë çfarë? Çfarë ka kjo? Loja pushtetit. A di çfarë është romantizmi? Nuk romantizmi nuk është vetë lule. Është kujdes. Nuk është vetëm romantizmi, vetëm Atëherë çfarë ka e gjithë mënyrën e posesivitetit? Ose fjalia se kjo është dhoma jote. Jo, jo, s'ka lidhje ajo punë. Sepse kur jemi në një marrëdhënie të shëndetshme, posesiviteti nuk duhet patjetër. Çfarë është marrëdhënia e shëndetshme? Një marrëdhënie e shëndetshme. Çka është? Ma thuaj çfarë është? Një trup, një marrëdhënie. Ma shpjegoj çfarë është marrëdhënia e shëndetshme. Një marrëdhënie kur të dyja palët e respektojnë njëra tjetrën. Një marrëdhënie barabartë. Një marrëdhënie kur të dy palët mundohen të jenë partnerë. I përmenda 3-4 mënyra se si është një marrëdhënie e shëndetshme. Dhe marrëdhënie barabart, çka ka lidhje në emocion? Si çfarë ka lidhje? Posesiviteti çfarë ka lidhje në një marrëdhënie? Edhe në emocion. Kuptoj, Jacqueline thotë që posesiviteti lidhet me pasigurinë që partneri ka ndaj tjetrit, jo, se po jo, je i sigurt nuk ke se ti diçka, pasiguria vjen dhe diçka tjetër. Kur partnerët nuk janë barabartë, qoftë në dije, qoftë në pasuri, qoftë në mënyrë tjetër se tjera tjetër. Edhe ndjenja, se jo, njëri mund të dashurojë tjetrin. Ndjenja pasiguri, pasiguria në ndjenja, dikur ke krijuar. Posesiviteti e cila e tejkalon normalitetin e asaj që quhet dashni.
Po se si viteti. Përcakton, nuk mundes me përcakton zonjush. Po, jam zonjë, para dhe... Nuk e përcakton. Po kush e përcakton, prandaj është shumë subjektive, sepse në qoftë se do të ishte shumë e bukur që se do ekzistonte një formulë për ndjenjat, kjo është normale, kjo është anormale, gjithë do të dinin si dashuronin dhe do jetonin shumë pluntur. Po jo, prandaj nuk është matematikë dhe nuk është shkencë. Emocioni nuk përcaktohet. Dhe nuk ka, ajo që është normale për mua, për ty mund të jetë shumë anormale. Ajo që është anormale për ty, kështu që kjo është pëlqen ai pozitivitet. Sikurse edhe vetë filmi hihet e Grejt, që pak a shumë është kështu. Gjithë secili ka atë konceptin e vet, e pëlqen se pëlqen. Ka fundja, ne prandaj ishim këtu për dhënë gjithë secili mendimin e vet, që unë ju falenderoj. Aulona falemderit, Leila falemderit, Jacqueline, Ervini gjithashtu. Bashkë me Batonin do vazhdojmë të 8-8, kështu që vazhdoni të ndroni me ne.